e punë këtë javë, tek sa jemi vetëm në ditën e tretë të saj, pati një zhvillim tjetër me rëndësi për kulturën e filmin dhe për shërbimin ton diplomatik. Të hënën u nënshkrua marrëveshja për bashkëprodhim kinematografik mes Kosovës dhe Bullgarisë, e cila krijon mundësi të reja për produksionet filmike artistët dhe kineastët tonë, kurse dje përruam objektin e ri të konsulatës tonë në Strasburg, që tashmë është pronë shtetit dhe shtëpi e përhershme e Republikës sonë. Pra po vazhdojmë me blerjen e objekteve të ambasadave tona në shtetet kyçe për shërbimin tonë diplomatik. Pas blerjes së objektit të ambasadës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Mbretërinë e Bashkuar, në Kroaci, Senegal dhe tash në Strasburg të Francës, në proces të blerjes janë objektet e ambasadave në Itali, Turqi, Francë, Gjermani dhe Kanada.